Vendimin që lidhet me gjyqtaren Vitore Tusha rrëzohet. Lidhur me pretendimet në mënyrë të përmbledhur, sepse sipas rregullores në pikën 18.5, kur kërkesa paraqitet në seancën gjyqësore, shkaqet dhe arsyet gjenden në mënyrë të arsyetuar, në mënyrë të detajuar në vendimin përfundimtar. Lidhur me pretendimin për qëndrimin te jafatit 9-vjeçar dhe për propozimin e emrimit në një detyrë tjetër, shkaqet janë të pabazuara në kushtetutë. Lidhur me pretendimet për shortin, afatin dhe pezullimin e ti, u vendos vlerësohet se janë të pabazuara pasi janë çështje të pavarësisë organizative të gjykatës kushtetuese, referuar në enit 124.2 të kushtetutës dhe ligjit organik të gjykatës kushtetuese, konkretisht në enit 3. Po ashtu, pretendimi për paraqitjen e një ankese për procedim disiplinor nuk përbën shkak, sipas gjykatës kushtetuese, për përjashtimin nga gjykimi të gjyqtarit të gjykatës kushtetuese. Kërkesa lidhur me gjyqtaren Marsida Xhaferllari rrëzohet. Pretendimi për mënyrën e emërimit është haptazi e pabazuar. Po ashtu pretendimi për organizimin e shortit, afatin dhe pezullimin janë të pabazuara pasi janë çështje të pavarësisë organizative të gjykatës kushtetuese, referuar në enit 124.2 të kushtetutës dhe në enit 3 të ligjit organik të kësaj gjykate. Për gjyqtaren Fiona Papajorgji, kërkesa rrëzohet. Pretendimi për mënyrën e emrimit është haptazi e pabazuar, pretendimi për organizimin e shortit, afatin dhe pezullimin janë të pabazuar pasi janë çështje të pavarësisë organizative të gjykatës kushtetuese, referuar në enit 124.2 të kushtetutës dhe në enit 3 të ligjit organik. Paraqitja e një ankese për procedim disiplinor nuk përbën shkak për përjashtimin nga gjykimi. Kërkesa për gjyqtaren Elsa Toska rrëzohet. Pretendimi për mënyrën e emrimit është haptazi e pabazuar. Pretendimi për organizimin e shortit, afatit dhe pezullimit janë pretendime të pabazuara pasi janë çështje të pavarësisë organizative të gjykatës kushtetuese, referuar në enit 124.2 të kushtetutës dhe në enit 3 të ligjit organik. Pretendimet kërkesa për gjyqtarin Përparim Kalo rrëzohet. Lidhur me pretendimet se interesi që gjyqtari ka shprehur publikisht për vijimin dhe ushtrimin e detyrës, edhe përmes ndryshimeve kushtetuese, nuk është nga shkaqet që parashikohen për paanësinë e tij. Për më tepër, gjykata kushtetuese ka deklaruar me vendim mbarimin e mandatit të tij dhe po ashtu organet e emërtesës përkatëse kanë vijuar me shpalljen e vakancave. Pretendimi për mënyrën e emrimit është haptazi e pabazuar, po ashtu pretendimi për organizimin e shortit, afatin dhe pezullimin janë çështje të pavarësisë organizative të gjykatës kushtetuese, referuar në enit 124.2 të kushtetutës dhe në enit 3 të ligjit organik të saj. Kërkesa për gjyqtaren Sonila Bejtja rrëzohet, pasi pretendimi për mënyrën e emrimit është haptazi e pabazuar, po ashtu pretendimi për organizimin e shortit, afatin dhe pezullimin janë çështje të pavarësisë organizative të gjykatës kushtetuese, referuar në enit 124.2 të kushtetutës dhe në enit 3 të ligjit organik të saj. Dhe kërkesa për gjyqtarin Altin Binaj rrëzohet, pasi pretendimi për mënyrën e emrimit të tij në detyrë është haptazi e pabazuar, po ashtu dhe pretendimi për organizimin e shortit, afatin dhe pezullimin janë çështje të pavarësisë organizative të gjykatës kushtetuese dhe referuar në enit 124.2 të kushtetutës dhe në enit 3 të ligjit organik, pretendimi pra është i pabazuar në këtë drejtim.
Kjo është vendimarrja e gjykatës, vendimarrja e marrë për secilin kërkesë në mënyrë të veçantë, siç u thash, në referim të procedurës së ndjekur për secilën kërkesë dhe po ashtu e marrë në mënyrë unanime. Atëherë vijojmë me hapat të tjerë procedural të gjykimit. I japim fjalën relatorit për të bërë përmbledhjen, relatimin në mënyrë të përmbledhur të çështës.